Jo, pip, qysh jeni, qa po bëni? Qysh o pa në titull, këtu e kena një video që ka me konë 24 orë vetëm me që zor, në më dhënë që të ku. Pra, që përshëni, të ketë normal si një zarë, veç pak ma i madh, edhe po më të kështu sa më çu sa çova për gjumit edhe tash ta vazhdojmë. Tash është ora gati një. Edhe çka kam me bë, për shembull, kam me çu këtë ditën sa të më shkon zari, për shembull, kam me gjuajt qëta, për shembull qështu. Edhe ora 6. Që për shembull, unë kam me bë 6 herë qatë sen, për shembull. Për shembull, sa po shkojmë, po shkoj deri në banjo, kam me la dhëmbët, kam me la fytyrën, edhe çka kam me bë, për shembull, sfida ndryshme, sa kam me bë diçka, kam me gjujt të zarin, edhe kam me bë qaq herë qatë sen. Për shembull, sa po shkoj në banjo poshtë, pasu fytyrën, më la dhëmbët, po gjuj këto, edhe çfarë numri më bjen, qaq ku më la, më pastru dhëmbët. Kështu që, let's go me sfida ndryshme. Bro, dice. Po nëse që më bani për momentin, edhe pasoj fytyrën dhe tash ku me gjuj këto, sa herë ku më la dhëmbët. Kështu që, let's go. Dice. Gjujmë këtu. Katër herë. Katër herë ku më la dhëmbët. Let's go. Okej. Okej, bara, ku shkojmë me dytën. Let's go. Dytë. Dytë herë. Let's go. Shkojmë me të katërt. Let's go. Okej, që është e fundit. Shkojmë. Këtë herë kry. Tash të vishë pasoj pak ftyrën edhe shqe pas pak. Let's go. Okej njerëz, fillimi u kry. Katër herë mra mi pastru dhëmbët, katër herë e kom përfundu. Këtë se, kam një fare cleans cleans, ha? Smile! Pra, tash ti, që kom e bëjsh tash, është një herë kom me ndru qëto, edhe kom shku poshtë, edhe kom e qitë një kafe. Tash që kom e bë puna me zarë, është se mas parti kom e cjell, ose për cjell tash, për shembull, për cjell tash, sa nuk kështu si kafe, kom e qitë në të, tani kom e cjell apet, sa luk sheqer, kom e qitë në të. Po do më thonë, ndoshta më vjen 5 luk, a 6 luk kafe e një luk sheqer, aty ndoshta shumë e rëndë, shumë e rëndë. Kështu që ta qim tash, let's go! Dice! Okej, shohim tash ti, e para është sa luk kafe kena mi qit, e dyta sa luk sheqer. Shkojmë! 3, 2, 1. Okej, më qim sa harap, let's go. 6. Shit. 6 luk kafe. Okej, shkojmë për sheqer, shkojmë për sheqer, okej. 3, 2, 1. Okej, shkojmë këshyrë. 5. Do më thonë, 6 luk kafe, 5 luk sheqer. Apet jem dhe diku, ku kam po rënë, bre, rënë, 6 luk, 5, si, ku, no, me. Okej, ba, po shkoj poshtë, me qit, edhe ju të rrë, tani mi që kena me pi, që po do këta, rone, jo, a pijet, a s'pijet, a, e. Oh, s'ka pijet hiq. Hiq, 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 s'ka pijet. Jo, vallaj. Oh, katastrofë, vallaj, shumë keq. Shma kalon gojë, mut. Po, do na me pi. Ku që? Okej, njerëz. Që pat, që kjo kafja është ekstrem e rëndë, shumë edhe shumë kafe, edhe shumë sheqer, ku sa keqe, edhe rëndë s'po mush me pi hiq. Po, Kaka. Që po ta len gojën e. Tash ti. Për diçka për shembull që s'muj me bo, ose që s'muj me pi, s'muj me hongër për qato sen që jonë, muj me bo për shembull shë. Për shembull s'muj me pi shto, unë muj me gjujt të këtë zarin, pa, qaq numër sa bjen, unë muj me hi vetes, si dhe një, të s'u mujt me bo qato. Në më thonë kështu të, që s'me bo qësysh. Let's go. Kuku e kështë ta me bia. Zë me përdojë këta? Më kalon shijen, uf. Dhe në qka? Pe bojmë. Se s'po të më pi që ata, shumë e keqe, vallaj. Që së më besojnë, po voni dhe jo gjithësysh. Pra, pe bojmë shta, sot më bjenë që ashtë këm njeri i veti. What the fuck? Koj, 3, 2, 1. Okej, kështu sa ka ra. Dy. Në më thonë, dy herë, unë ku me e vetën, për të dënim që së kom bon që ato. Shkojmë. Qa shumë ja ina. Fë me dy shumë. Ku, më zi pse pja isha shumë vetit, pa më no. Tjetër kush më pakos që jam shma kish ka shumë. Ku, e, s'ma ka bo zing. Zing ma ka bo. Ku që, shihemi pas pak. Jo, njerëz, tash për momentin jam Prince, jo mu qëtu, ma që me pi, me, është me hongër, edhe e ku marrë me veti edhe, qëto. Më thënë, ku marrë me veti kupin, Edhe do më thonë, që kom e vësi, kam e e, për shembull, du espresso, e qiri i thonë, qa qitë espresso, kom i marrë për me pi. Për shembull, po du gjus, e cili këta, qa gjusa, kam e i, po. Do që, këshyrë vjetë, sa të kamarieri, që që bo. O, kamariera, erdha? Përshëndetje, Paolo. Qa bone, që që kjo kamarieri, po? Po kalon. Mirë. A po me përsit? Po, në ku që e interesu? Po, veç, e, që kjo më përsit për mu? Çka është ajo për shembull? Pa i që kjo zorë. Për shembull, kam qef një kafe, një gjus me përsit, edhe na jam mëlësin. Për Një të vogël. Ti, a, ti po thu cili numër bjen çfarë porosi me A, marr apo? po. Okej, vazhdoj. Që do në porë, ata lo ty, mas ku këtë djalosh, atë Hajde, i sjashë. vazhdo. A gjuje një për mu. Hajde. Kote, porosia jote është kote. Çka da? Katër espresso, apo? Katër espresso. Edhe ta është me pi, apo edhe me pi. Po. A që pe- Katër i kita, vendos atë në espresso janë. Ja, katër espresso me pu një herë. Vish katër espresso. E ta është me pi, po du. Si gjos me i bon kështu të pamë, qa ka? Qa kini, vish pamë, ba? A, që pe gjuj unë? A, më thonë, Edhe gjashtë gjysë, ha? Ka ja, lone, ne? Edhe gjashtë gjusa, po. Jo gjusa, po përzi. Përzi koktel atë, në një pjesë. vesh- Qa shtu, ja di qa ka. Edhe, ëmbëlsina. A bërë edhe ëmbëlsinë, si Rafael, a bërë Rafael, si të vogla që keni, po që keni të vogla, a do me gjuj ti ata gjujone? Se ti po ki zot. A po, Edhe dy Rafael. edhe dy Rafael, do më thonë, qka që ke për porosin tame, faleminderit shumë. A po me mi pu qa njena? Okej, faleminderit shumë. Koja, nonën, ne. Do më thonë, që ke porosi e, më shë që e po. Ka më erë. Dy Rafael, a i sikur që ra dy? Një, dy, tri, katër, pesë, jo, një, dy, tri, katër, faleminderit shumë, që për faturë e pagun që ky. Ku vish sot? Një, ke prusia, jo më thonë ke prusia jam, ashtu, që bëhet, ka e. Pe me, Pas një, jo, të vetkimi pi. Po ma? Në ku akull e porosita. do më thonë që, që Ka... A do në espresso? Pije një? A do në gjus? Pije një? Kam në nisë, ma e për mu. Aj, se dhe pesë e gjysë tani. Je pak espresso dhe po go. A do e për veti? Mos na i preksh të dyja. Mos na i preksh të dyja. Si puni shkurt jo pa. Është ky pak i asaj vjetrës. Të së mëra ma shumë të se, bro. Qalë mëra. Jo, am, jo, ma? Zari e vendos 24 orë, sa me hongër. Ndoke që unë jam i vetmi një që se kom shok normal. E, ti vë krejt, a? Dhe i leo, po. Qaja pak flatit e lupin, leo. A pije pak qësi, se u mytë të pi qësi. Bakshishi, bakshishi o fjale. Shpjegoja. Në më thonë, njerëz, Të bëjmë pagesën, po Pagesa është 5,50 krejt. 5,50. Tash është shpjorja tjetër, apo? Në më thonë tash ti për bakshyt, milion për shërbim, që më ka bo, a mush me gjujt ti, me qyt, fal, bjen fal ti, sa shki bakshyt. Ja, thani ma gjurë mu, jo kësi, jo dua, jo, të, na, Këtu është zore, nuk po pyetje dora. po, Zore. të e jo jam, a di gjuje, Gjuje. gjuje zëti. Ka pyetje. Gjuje, vje. Ja, s'është. Ja, s'është thjesht. S'është kjo smet, apo ç'është dhe jo. E sigurt, a do, sa gjuje vje, a po Da do. gjuje tjetër e na vërtet. 4 euro. 4 euro po kështu. 4 euro një euro, këtina 5 euro. Ishte kënaqësi e ime. Të më thonë, qa qira. Talentin youtuber. Na na japim të parë, bro. So, Që 5 Qysh euro. qëllova unë kamarier për jam. Që bakshish, Kjo bakshirë, në qërë të është bakshish. Faleminderit. Tash pagesë, oke? Pagesë i ki 5,5 euro. E në rregull. Faleminderit për shërbimin. Kënaqësia ime ja që shërbimi të berin shqiptar, Adriatik. Se Pa, s'ke vetë se bëjmë më kohë. Oke njerëz, tash jena dalë me Jetonin, jena bashtu, edhe Arzoni u qaj që atje, edhe po dojmë me dalë pak me lujt qëtut, edhe tash du me boj jem kërë qëtu, edhe du me gjuj zarin, qaq sa më bjen, Jetoni ka miras Firenës, qa që? E, a je, a zi? Po, mëre. Ha, do, po. Edhe shko afroje që ati edhe sfirati fakt. Aj. Po e tash, ta gjujmë një. 3, 2, 1. Saro. 3 herë. Pe, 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 pe. Hajde. 3, 2, 1. A do një. Okej. 3 herë. Sa shumë gjë, nëse 6 herë shkoj po 3 herë. Tu që shije po. po. Jo, njerëz tash janë të banka, edhe du me gjetë me nxjerr do pare. Edhe, tash ti për sa me nxjerr du me bo apet me zarë. Do më thonë, sa të më bjen numri, qash me bo për shembull 10, 20, 30, 40, 50, 60. Që, let's go! Tata. Okay. Qa shëro? Shihem pas pak. Njerëz tash janë shooter këtu, edhe Arzoni hupi tash e kam branin unë. Në më thonë fitoj Jetoni. Tash ti, me këshyrë sa gola më jep këtu, kena më bo me... Edhe jep. Në më thonë se s'jepe qaj, do një më dilin që ku me bo. Kështu që, shkojmë. 3, 2, 1. Katër. 4 gola. 4 gola ku me t'jep. Hajde shohim. 4 gola, s'jep 4 gola, në më thonë i vetë. 4 herë. Ja, gjuja Na, vetë. gjuna Po vetë. që shihem kur bëj loja. Let's go. Njerëz mujti 3-0. Më thonë, këshirë. Për pak mi bukull atë. Si ke gola, po të shkon FIFA, kësha pris, 10 e kësha. Po 5, ma kam thot. Kojmë. Da, so, pa e. Veç duhet shpejt puna copyrightit. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. 5, so, pa doj, ku ku do ma shumë? Se copyrighti njerëz. Po, njerëz, tash jena shtu shutërës edhe po du me marrë çka me pi. Edhe, jo me këto Albin, këtu ky punon këto, tash ti, a di çka, du me t'alon ty. Dhe më thonë, sa të bjen, qa që me marrë pije e sen. Ama që të gjuhë. Peso! 1, 2, 3, 4, 5. A jem rregull, boss? Rregull jam. 5 topa ro, 5 topa mi marrë, që është shihen. Hey yo! Kena lo me videon 24 orë me Zor, do më thonë me Dice, kë kena këto, edhe sa për me, së më thonë për dorë, e ku më një pizza. Shkoj që një dhe shto, bam! Të madhe dhe si familjare. Edhe bam, shta qeri pak që shtot. Tashti, qa du me bo është që ku me gjuj zarin edhe ku me hongë qaq, do më thonë, kësësh në slice, sa më bjen me hongë. Nështë më bjen 6, nështë më bjen 1, nëse më bjen 1, nështë më duhet me gjujta 5, se qysh, vish një më, falidhe me lëmë të krejt. Dhe që, shymë një sa po vjen. Let's go, një ta mshelim, edhe të gjujmë shtu. Hajde, shumë me gjashtë. Dhe më thonë, një qka që kam. Sa të mbjen, sa që kam. Shkojmë 3, 2, 1. Jo, bre. Shty. Edhe më ka ra dy. Të qymë më njerë? Shkojmë më njerë. E, gjasht. Gjasht. Më thonë njerëz, kjo pizza e madhe, fam. Pa njerëz, që keni që me bo apet kësi lloj video, kësi lloj zhanri video që më bo, me 24 orë me zari, mos më bo 24 orë diçka tjetër, 24 orë diçka tjetër. Shkoni poshtë në komente, mund me bo, për shembull, për ju aty, për shembull, që keni që me bo shout out kanalin, shout out për shembull, mja përmen emrin, mja përmen Instagramin. Shkoni aty, mas pati bëni follow në Instagram, jo Adriatik, edhe bëni subscribe kanalin, notification prek aty. Që mos dëshmi në Instagram si screenshot që e ki bo follow, që e ki bo subscribe kanalin për me vërtetu, për me mujtë për shembull unë me ja bo video tjetër. Që Kjo dërgoj krejt të jam i krejt, a dhe që do këto për ju pa lidhje, kështu që për momente qka që, ja sopa më kanë ra, që ashtu më thonë, drekën e kryva për sot, opa, drekën e kryva për sot, kështu që shihem pas pak, kiba. Yo, qka që për këtë video, shpresoj që ka pëlqy kjo video 24 orë vetëm me zor, me dice. Ka qenë një video pse jo e mirë, që keni që me bo video tjera me 24 orë, me qka më ndryshe me bo, thuni poshtë në komente, kështu që bëni like, bëni subscribe. Mos e bëni edhe follow Instagram jo Adriatik, që keni që me mja bo shout out, thuni bëni follow Instagram, bëni subscribe kanalin, notification, edhe si provë që keni bo shumë në Instagram, për me këshyra keni bo ajo, edhe unë e zgjidh në emër, edhe ja bëja për meni videon tjetër. Pra, like, subscribe, join the Aqua Family, që më qani me ma në botë, këni pjesë të me për më shumë video. Peace!